Shtatori me ndryshime në selit diplomatike, ku do dërgohen Yuri Kim dhe Luigi Soreka. Në rrafshin diplomatik në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe dy aladhëve të saj të mëdhenj, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian pritet të ketë ndryshime në muajin shtator. Ambasadori amerikane në Tiranë, Yuri Kim, do largohet nga Shqipëria për të emëruar sipas disa burimeve në Vietnam, si emëruara e Biden, ndërsa ish ambasadori Bashkimit Evropian, Luigi Soreka, u rikthye përfundimisht në Bruksel. Kim kishte përfolur për të drejtuar Selin, ishte përfolur për të drejtuar Selin e Seulit, por dikush tjetër ja ka zënë vendin. Ambasadori amerikane në Shqipëri, Yuri Kim, gruaja e parë koreano-amerikane që përfaqëson Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, ishte midis atyre që u konsideruan për postin që u zun nga Philip Goldberg. Senati SBA është planifikuar të mbajë një seancë dëgjimore për konfirmimin e Philip Goldberg, të emëruar si ambasador i Washingtonit në Korenë e Jugut, muajin e ardhshëm sipas një paneli përkatës. Komisioni i Senatit për Marrëdhëniet me Jashtë bëri publik orarin e tij për hapjen e seancës dëgjimore në orën 10 të datës 7 prill, përmes faqes së tij të internetit. Seanca dëgjimore për të nominuarit për të bërë ambasador në Australi, Filipinë, Norvegji dhe Korenë e Jugut do të mbahen së bashku. Në muaj shkurt, presidenti Joe Biden njoftoi sjelljen e Goldberg, një diplomat karriere i cili dikur ishte përgjegjës për zbatimin e sankcioneve ndaj Koresë së Veriut, si dërguari i ri i lartë i SBA në Korenë e Jugut. Posti ka mbetur i zbrazët për më shumë se një vit që nga largimi i Harry Harris, që u caktua me inaugurimin e Biden. Goldberg punoi si koordinator për zbatimin e sankcioneve të OKB-s ndaj Koresë së Veriut në 2009-2010, për testet e saj bërthamore dhe raketat me rreze të gjatë.